trick the people I love like I wanna be loved. Përshëndetje, java kaluar ishte me vërtet një surprizë për të gjithë. Megjithëse kur shpëtova i dytë thash, "Okej, tani jam në katërshe." Por kur u zgjodhën gjithë dhe Genti dhe Manueli në fund, ishte me vërtet një gjë shumë e bukur sepse pestë kënduam shumë mirë dhe komentet e juristëve ishin shumë pozitive. Ishte një interpretim krejt ndryshe nga i djeshmi. Ne dje i sugjeruam Dilanit që kënga të kishte një grafik, të kishte një kurbë. Ndoshta kishte pak lëvizje, ritmi në fillim, por ajo i dha vërtet më shumë buguri këngës. Dilan, bravo për vërejtje, ti e një artist që dëgjon. Këtë javë, me qënë se nuk do ketë më surpriza, dihet kjo gjë, duhet vi akoma më fuqishëm dhe përpunem shumë fort me vokal coachin dhe me Blon. Në qënë se Vapa ka pushtuar të gjithë X-Faktorianët, mendojm se Pepsi është më e mirë për të shuar gjithë moment. Pepsi. I want to live a day to give the best of me. I rise and fall. If the rule it all, there's much time with. I want one.